koleg Kaçusha Kamberi për të ndarë çmimin Best Interpret. Shtove. Rëma gjithëve. Publiku në humor të mirë që në ka sonte. Duartrokitje për publikun. Fillimisht më lejoni t'ju komplimentoj të gjithëve, me të vërtet po dukeni bukur. Jo kjo një fjali e zakonshme dhe e thjeshtë, por me të vërtet po më kënaqet syri duke ju parë. Më lejoni gjithashtu që një përshëndetje tjetër t'i adresoj edhe Zikos, i cili me këto evenimente, organizime, me të vërtet i ka dhënë një gjallëri qytetit tonë të bukur të Gjilanit, andaj ju ftoj një duartrokitje më të madhe. Aq më tepër edhe për këtë rikthimin tim pas disa muajsh këtu në Zhurma Show dhe në skenë mund të them pas një pauze disa mujore dhe arsyeja është e mrekullueshme sepse solla në jetë një vajzë të ëmbël me emrin Alea. Mos ta zgjasim më shumë, ju ftoj që të ndjekim nominimet në këtë kategori. Best Interpret. Dhe në këtë kategori fiton Neki Emra, pa ty. Bashortën, ku e ke bashortën? Duhet të vish me bashortën me vete. Unë jetoj Urime për çmimin, urime dhe martesa njëkohësisht. Edhe kur ti shkon More të rënda Me gjatë Faleminderit shumë për këtë çmim. Po më vjen shumë mirë që mora pikërisht këtë çmim. Klipi ka një mesazh të jashtëzakonshëm për ata që nuk e kanë pa, ju kisha lutë që ta shikoni. Dua të them vetëm një fjalë para se t'i falenderoj të tjerët, t'i respektojmë vajzat, femrat dhe nënat tona sa ma shumë që mundemi. Njëkohësisht mos t'harroj, Asha ka realizu klipin, Florent Boshnjaku bashk autori këngës dhe Shkumbim Tafilaj i tekstit. Faleminderit shumë, faleminderit Zhurma Show, Ziko TV, faleminderit.